26 na gjeti kështu, 25 na gjeti kështu. Nuk kam bo asnjë gjatë tonë ditën, do më thonë, kam bo po se kam bo punë, por tash në darkë do na më dalë, do na më ikë të brënjësi. Këtë make-up kam bo, se fasani është ky, i thjesht, mbrapa është i qon pak, edhe i ka se këto janë kushtet e kësaj gjenjes, edhe jam të vendos i ta vath, mi ka ba visi dhurat, edhe më pëlqejnë shumë. Detaji i tyne është kryqi. Më pëlqen shumë, shumë, shumë. Është një orë të mundu me vu vathin kënej edhe s'po mundem. Sa kohë s'kam vu vath, o Zot. O Zot, i vuna ma në fund. Puna që unë s'kam vu ka herë vath, sepse janë të ndjek vesht edhe ta mënyrë se këta janë Florinit. Fotot i keni në Instagram të ditëlinjes, i keni edhe këtu në TikTok. Dhe për ta ju që më keni pyet për makinën vintage ku e kam marrë, makinën e kam marrë te Rent My Toys dhe keni numrin 0699 529. Aty mund të kontaktoni dhe e gjeni. Kështu na qeti pra 26-ta. 27-ta, deri këto me binjak. Bye!